Mirë mroma, shikues të dashun të emisionit jepi. Apet e keni lëshu televizorin, faleminderit shumë. Une jëmë Rut Pytyqi, emisioni jepi, jemi në televizionin Syri në Zvicër. Emisioni integrimit ka të nahirët dishkat veçantë. Edhe sot, jëmë me një gru si jeton në Zvicër, edhe ka dishka dveçantë në veti. Zyra fete, Bakiu Osmani. Majrë si e sonte me mu. Falemderit shumë, Rut. Falemderit për mirë pritjen. Gëzohem që jëmë sot këtu. Faleminderit shumë. Zyra fete, ti vjen nga Tetova. Edhe e ki dialektin e ki pak ma nëryshe, ishalla kuptohem. Pak. Besoj. Se une tash si zvitrone, s'po mu imi ditë anat dialektet, po majrë. Majrë. Majrë puna. Këtë së të marrë veshën e ty, atër të kalëzën. Na qyshtë të, na tregon pak, je bashkët e Tetovës, a e rrethit, a... Si që të këti, unë jam Zyra Fetja, jam 32 vjeqare, prejardhen po Tetovës, amë nga Malësia, të me thonë nga Shari, amë ka 20-21 vjetë që jetojnë Tetovë në qytetë, si të shumë, si krejtë shumë Tetovarë tjertë. Kom në jone për ato bjeshkët e Shari të e, po që po ko ke fështirë ti, edhe që shte për parën, po telë si Hoxhenis këtu në kamerë, Hoxhenis je? Jo. Jeni gru e thjeshtë edhe? Po, jo me të vërtet një femër e thjeshtë që mundohet me praktiku fejnë islame, që prej nga preardhja me familje, ku jom linë, që jom rritë, a kështu me profesion jo me konditorin, aso ombëltoriste, nëse s'ga bëj shqip. Ishtë se di. Si dush me ditë. Konditorin konfisërin, geno. Ja. Qështë e shqip? Ombëltoriste, ombëltsina, aso të me thonë, une bëj... Po se furagjia veç bon buk? Geno, une bëj ombëltsina, të me thonë, krejtë torta, qokolata, praline, shtash koha e ostrën, si është pashkët, të këtë i thomë, ne bëjmë qësi lepra, qësi figura, të me thonë, edhe i bëjmë, edhe i shesim në dyqonin tonë, ati ku përnojumë, po. Ose më doke që i thunë edhe patisjer. Patisjer është frangisht, nëjse, mas anë e shirë. Pak ma internacional. Pasticeria është konditoraj. Konditoraj konfiseri, dhe me thonë rëndësine ka të ombëlsina dhe të qokolata, kurse furagjia e ka rëndësin të mjeli, të brumat. Po. Pse jarë në vitër? A kito është vetë? A të kanë orë prind? A që shke puna? Këndash prindrit e mi, që ne të vimë Zvicër. E ardhëmja i me këtu në Zvicër është pak speciale, pak ma ekstravagante dhe kësha thonë. A të afullim. Gëna, a më prindrit e mi këndash. Ki një histori e ki shumë të veçantë. Ma ki e dërguë e biografin, e kom lidzu, thash, wow. Na kalza pak për familjen tone. Baba u konë Zvicër, nona o metë me juve fmi. Dhe me gjyshen. Me gjyshen në Maqedoni. Gena, azo të me thonë, baba jem mozga bosha, 84-ën, 85-ën, është ka në Zvicër, si shumë babalar tjena të koqë, në konë si azulant dhe punë, kënë li punë. A kënë si sezonjer? Si sezonjer, si sezonjer, geno. Edhe, shpecial për të cekë, për babën temë është se ajo është rritë jetim. Është konë vetëmi vla ndër 5 motra, kur ka vdek gjyshi im, babajemi ka pas 6 vjetë. Një halë i ka pas 3 vjetë dhe gjysha ime ka qenë 7 zonë. 32 vjeti ka pas gjyshe eme, kur ka me gru ve. Edhe si që kanë obligimi, i vetëmi bur i shpis,
është dasht me dalë, me fitu, për me furnizu familjen. Edhe dikur mas një kohë, aso njëherë martohet, mm-hmm. edhe mas një kohë që për ngullet, aso në Zvicër si sezonjerë. Që është si vetëmi burë, thash që 6 vjetë, si vetëmi burë, që të me dalë me furnizu, thash kukë. Rritet, normal, normal se edhe i bon mm-hmm. kohë aso moshën, edhe pas taj mundohet me ndalë në gurbet, për me furnizu familjen e vetë edhe, si që të cekon fillim, thash, a i ka konë sezoner, mm-hmm. pasa ne regulohet këtu, mirë po, fillim ka konë për bëbën tema jo, ideja, do vit, do fitoj, do punoj, edhe do këthena. Mm-hmm. Mm-hmm. Do me thonë, o kuni martum, kër po, o dalë në Zvicër. Gena, po, po. E pse ju ka martën që juve, këj ka mujtë me konë sezonjerë, mu këthy, mm-hmm. dikur, edhe, mm-hmm. po pse ka vendosë sa i një konë shumë, edhe nuk ka mujt, a ka dosht mi u pas nga, a ka vendos me najtë këtu? Në fillim ka konë me të vërtet ideja që nga friga, se nashta fëmija, po asimilohen. Mm-hmm. Ajo ka konë pak mendimi, menduarit në kohën e vjetër, se nësi moru në fëmijit jashtë mm-hmm. dikun, me një shtetë huj, të asimilohen. Ne kemi të në fshatë, dhe me thonë, nëna jeme dhe ne jemi konë 5 fëmi, apo jemi 5 fëmi, mm-hmm. edhe gjyshja. Motrat e mija janë matë mdoja, dhe me thonë ato kur u rritën, dashtën me vazhdu shkollën matë lartë, mm-hmm. por në fshatë nuk ishte, azo detyroshin me shku në qytetë. Dhe që ti nisi ajo... Qyteti cili ke, të tuvë? Të tuvë, po. Edhe që ti nisi ajo ku ma mija më thoi ke, jo unë s'po du, që fëmija jemi u thtu lartë të poshtë, që me netë në për konvikta, po diku dëshkë me flejtën, do më thonë, natë mm-hmm. mërena javës kërë ishin shkollë, edhe këtu ka konë me të vërtet në najeme, pas taj iniciatorja që ka thonë, unë i du që fëmitë të mi të bojnë diqka, të kryojnë diqka, edhe këtu, nërë si thonë, më fjallë popullo dhe Shqipë, ja ka buë thikën, pa pës të më fytë, ka thonë, unë për du fëmitë me i marë, jo? Qështë duhet një paramendu këtë rrugë, pej, bjesh këtë qarë, të inë të tubë, a është lërë, a veç me hetë, sa me kërë, jo, jo, me kërë, jo, jo, aso rruga... Po të është përshamull me shku në shkollë, po me ndëjë. Jo, në atë konë nuk ka pas me të vërdatë, veç ka konë shkolla fillore, në pshatë edhe që, aso, për më të lartë, a dështë me shku në qytetë. Po, e sa përshamull, sa kilometra është? 20, 30, 10... Jo, jo, ma shumë. Aso, 20 km, mi sigurit duhet mi pas, në ashtë e ka edhe ma shumë, ma bëni halal, më som duhet një nëse, nëse ta që dirë më mirë, ma bëni halal. Amo, 20 km ka mu fakti se nuk jënë konë rukët e furnizume, si jënë dasht. Ne folim me të vërtesht. U duke me pas kësi gjipi, në ashtë. Po. Aso, ne ashtë ashtë folim me vërtesht për 98, 99, për këtë kohë. Shtash, edhe pse këtë fshati komplet, thoi, se jënë shpërngull, shtash funkcionan më mirë. Nuk e ti pse. Ama shtash funkcionan më mirë, uthtimi. Shari, qete, shari të vinë pëja ty hita. Që tash veç më rëmër. A kini pas qatë? Dhen, kënë pas shumë. Po, aso, fshati, ku jëmë rritëm, ku vi, ma shumë ka pas buqësi, normal, dhe dhen kënë pas. Okej. Ose jom ka mujë më falë një si po i heki e po i nëjë, si i zatë, pas halë ose jom su me këtu. Pra nej, baba jo të kun këtu, të në që e ka marë nënën, me në dy motrat edhe një vlad vogël. Pa. Qësh o kune jo ti, ku mete, me kanë mete? Puna ka kënë kështu, vetëm përshka që financiare, në 5 fëmi, edhe nona 6, dhe me thonë, familje në ahëcuk me bo, nuk ka përputh me ato që atë është timbushe, përbëjem këtu, për me marë një familje, ka qëtë madhe. Edhe atër u dash me vendos, ose krejt rrim atje, ose bëjmë një ndarje. Erdhë ideja, bëjmë ndarje, kush kanë me lonë, cilin me marë. Motrat e mje ishin moshën adoleshente, 15 dhe 14 vjetë, në 76 me 15 vjetë, vlavi vogël ishte 4 vjetë 5.
Më thonë, motrat e mdoja ishin afer të bëjnë 18 vjetë, nëse ato e bëjnë 18 vjetë, nuk ju humbë mundësia me u bashku, në të në mirë, gjena. Alëzo e vendosën dy motrat e mdoja dhe vlavin e vogël. Unë dhe vlajem, aso që vjenë mas meje, se në vim... Kësë vjetë i ki posë? 10 vjetë. Vlav? Vlavi 8, po. Oh! Po, po, paka shumë ketë që atë e mi konë. Edhe ne vendosëm me netë me gjyshen, në fillim neve në tha, aso neve fmive në thëshin se mas 3 muje edhe ju keni me ardhë në Zvicër. Një mes ishë një farë mërzije, normal që e din se kam e shku nona, motrat, vlaj, më thëshin di 3 muje, kam e kalu, kam e kalu, i kisha edhe gjyshen, se ne kemi njët me gjyshen e babës, ama edhe gjyshen e, aso familjen e nanës, i kisha ati afer, për fatë mirë, ama prapa jë ndjenja ishte. A, nona, që babën lërk, okej, hajtë, nonën lërk, po, kuku, Allah, ju ne pi paramendoj si kiamet. Kiamet, aso i pari kiamet nisi ku në pi fshatit u shpërngullëm të tovë. Për mu ishte një farë kiamet, për mu personalisht, sepse e lash krejtë shoqnin, familjarët. Unë kom thonë edhe dhamë, unë jam femën katoni, katundare, me të vërte. Krejtë, qka ka lypë katoni? E kombo, në atë ko që adhe është aboj. Edhe kërë erda në qytetë, më dohë shumë diqka fremd, aso se një fësha askon. Qyteti është një farë anonimiteti, aso s'ki ku një farë shëqnije. Edhe ajo ka konë vjeshtë, edhe 3 muj ma vonë, u vendosën që kanë me shku mami me motra dhe vlazën, dhe me thonë, kjeme ti parë, të i përpunu kam jetin e pare, erdi diti. Vend huj, me thonë, vend huj në qëtet, edhe poprin. Po. Wow, shumë shtirë, edhe për prin të tu, edhe për gjyshen tonë, edhe për ty, edhe për vlaun, edhe për krejt. Për krejt, me vërta, kjo nuk ka konë një vend... Qëshin i silë me këtë, me jetu me këtë, gjenje me këtë vështërsi. Mëse se kemi pas zgjedhjen, në atë aspekt nuk nga ka pyhtë kërkush se atë pëlqen, asë pëlqen. Aja kon, ndash për prindrit, ndash për në fëmijt, nuk ka kon një zgjidhje e letë, nuk ka kon prej dëshirës, më ka kon e vetë një zgjidhje. Atëherë për atëherë, për atë ko ka kon e vetë një zgjidhje, dhe ty si jetë a vazhdojtë, vazhdojtë, se dy tjeshtë, jo. Shkollë. Cilën vitë o kënë kjo kërë shorë nëna në Zvicër? 99, saksisht me thonë, akon 18 vjetor 99, akon dita shtu, nëse s'ka boj. Qësh o kënë, kalëzona pak që ditë, që shka monë men? Për fatë këtë shumë, për fatë këtë shumë maj shumë men. Mund është asë me përshkru të besoj. Gjdo herë kom bo besi, kur foli për këtë ditë, për këtë datë, besoj se e kom përpunua, se po do këtë jo, me të vërtetë, ka konë 18 djetëtor, a konë Ramazan. A konë Ramazan. Dhe ma e men, në na jeme tanë notën, nuk u botë e rahat, vetëm hecë, normal, zë dëshim u palu koferat e gjonat e senet, tanë notën së bo rahat, edhe atë notë boni në ne me pilaf, një tëpsi me pilaf, e shkreta të menu që të kemi edhe për niftar, dhe me thonë, ata shumë herët e kishin balonin, për ato që dhe me këtin mbromje të kesëm, dhe qka për thangë. U bon gati, edhe di në shpinë e kishna nalë të borit, edhe u dëshke me hecë poshë për medalë. Në rrugë, kur se harrojat momentin, unë nalë të dera, ata të shku të poshë. E që ka dole? Kujdi, së di, a ka konë, oh, kënë njerë se harroj.
Mas në e di se i harun do par këpucë, së di, tjesh, para me ndoj, kënë më shkret goferat këpucët i kënë haru. Edhe e di se vlav jemi vogë, të më thonë ajë që netë me mund, i mura ta këpucët edhe nga i maskerit, se këpucët, këpucët i kënë haru. Edhe ata të dalë, të ra poshtë dhe të hi në këthejës, daja jem që i ka qohë dhe në aeroport, e ka pa vlavin të më pasqyrë, edhe ato e morën me veti dhe në aeroport. Kërës unë e nejta në shpi me gjyshen, shumë e kom përjetu keqë, shumë, azo atë ndarjen për mu ka konë një farë torturë, tepër, me po edhe në qatë kohë kom su shumë gjona. Masanej, po. U dash me u bojë madhe. Po. A qëta tre muj? A jënë me tre muj? Mësëm dhuj si me të në më shumë. Shumë me shumë. Elhamdila, jo, shumë. Amo prapë shumë, një vjetë të gjysë. Po për qatë mosh, jënë te për shumë. Se ti pej... Minje u bune adoleshente, një vjetë e gjysë të koti 12 vjetë. Jo, për fatë ke që u bune me të vërtet një vjetë e gjysë, edhe në atë një vjetë e gjysën përjetum edhe gjona personale, po edhe gjona shtetërore, që në 2001-shën lufta, po, që filloj lufta në Maqedonijë. Normal, unë për herë kom t'ingloj dhe t'ingloj, thëmë nuk është për ta krasu me luftën e Kosovës, që e patëm fund në dhejtave, që edhe ne patëm në atëko refugjat në familje, po. Po, luftë, po. Po, në ashta jonar print ka një herë? Jo. Si kini po, atë nuk ka pos Skype, shëpët i ju në Messenger e hamam ka pos? Jo, me të vërtet sa herë, kur folim për këtë kom, duke të vetja se po folim për një kom para 30-40 vjetë, edhe pse është 20 vjetë, ama me të vërtet nuk ka pas atë teknologi, vetëm e di se gjdo dele, hala ime kishte telefon shpije, edhe gjdo dele thëshin është ma lirë. E ti, e po. Edhe thirëshin familja, thirëshin, edhe që aty pak me folë edhe që ajo kemë, për të pa jo se këmë pa. Ani që shokon edhe për parën, falësit për të ndërprej fjallën, shokon për parën, a je mirë, po, nejte, a je majrë, po, majrë, hajtë. Taj majrë, majrë. Hajtë, se s'pëta qaj gatë, se po bërë shtrajt edhe hepsë. Po, do të thëmë, ne këne imi konë tre persona, anë ka pala tjetër jonë konë pes persona, edhe shtash me si cilin dojshë me folë, njërë dojshë me folë, me motrën e modë, me një ka një. Jo, pyqe që thaj se a konë ardhë familjes, nuk përshemull, nuk a konë që nuk konë pas mundësi të vinë, mi po unë nuk dojshë. Me të vërtet, unë jem kona jo që nuk këm dasht, se të isha edhe njëherë nuk do mundi ta përballoj edhe një shkëputje. Dhe isha, kur do regulohet, unë e du që atërë të vjenë në jeme, kur edhe njeve të në more me vete. Po, a e ka, pse është zgatë që tu, pse jënë zgatë që atu tre mujë, a ka lujtë rol lufta? A mundësia? Mundësia, se them drejtën lufta neve në ndihmoj. Azo, kur nisi lufta, normal se unë procedura e dokumentave nisi pak qëpejtoje, se, dhe më thonë, krizën gëbit. Ate, duhet me morë. Po, amë më shumë mundësia edhe sa kotë merë letrat, dokumentat në Zvicërën, besërës e tim kretë më me, e se të më skërbojt fja. Pyqja tërë plus, ma shumë që në ka humë ko, ka konë se në do ishna jo veç në mu dhe vlovit, po edhe gjyshen me marë. E aty prap edhe njëherë në jarë dhe një vendosëmëri që dështë ta vendosin prindrit e mi, o të tretë bashk, aso të tretë bashk me nejtë, ose vetëm fëmija dhe gjyshja jetë. Kau, a i një shku në shkullë ti e vlavi jëtë në qatë ko? Po. Diri sa ka pas shkutje në ashta për në gjarjen e luftës? Lufta,
E di saktësisht ka fillu, nëse s'gaboj, ata që e din më mirë, mos më merrni në fjalë, në mars. A kon mars, e di se ka kon mars. Edhe atë në shkollë 2001-shën, po në mars 2001-shën, edhe si fëmijë di veçinisht të mëdhit, kështu po folshin, nuk e dishin bash se çish çka gjet. Amo po që të herë janë isim, masa ne nisën me orë policore, nisën me kështo ushtria e Macedonasve, kishin ato putat e veta, ushtria që lirim tarë ata ishin, azo komtare ishin ma shumë në malësi, tërma. Ne ishin në mes, ne ishin në mes, buk falisht në mes, me të vërtet, sepse shpinë tonë, ne ku e kemi është me të vërtet në mes. Jo. Wow. A, me nëjshën a i herë, kur kalun 3 muje, 4 muje, gjysë vjetë, ma shume, ra dhe lufta, a të ishën a i herë, ku më kanë harru prind, më që dëni? Jo, për të më harru, jo, ama i kom akuzu, po, azo, kërkoj falje, si që zi publikisht, nështë, azo, papës temë dhe në nëstema, mu i kom akuzu, si fmi, unë gjisha elon me mazdore, adi kështu në të aspektë, që më kënë rejtë, a më qkretët që ta je kuptoj se nuk ka konë një gjo e mvarën nga ato, po ka konë thjesht administrative. Ti ma ki dërgu biografinë edhe më ki shkru, më kalon shumë për shtypje një natë e paharrueshme. Natë tregon, pak për qatë natë, si nuk e harron kur. Ku se kom valdoj për me shtime kajta. Jo, zdo me ka, jo, zdo me ka. Une po kjeshi se nuk është asë me kjesh, jo hiq. Elhom dhe lak, ka përfundu mirë. Një natë e paharrueshme, Hadis e ka titullin një natë e paharrueshme. E paharrueshme në atë aspekt, për ta kuptu pak më mirë, nësëherë ishte koha luftës, edhe sëherë kur fleshna, në thojza të thosh gjumë, fleshna me roba, që me konë gjdo moment i gatshëm, më u shpërngull, pa morë parasysh ku. Edhe pasaportat gjdo heri më ishte ndërja stëk, që gjonat më kryesore, me mora qontën edhe rrugën barë. Ishte që shto si kur u kolla këshamit, tu bo pak ma tërë, tu mbri mramja, edhe veç kur të kanë njësë krisma, do sëtë ma. Nësë kur të kanë shpi, me të vërtet njerë me ndumë se ka arë dikush në borin ton, apo në lagja ti për para dhe për krisën. Te për afer, unë ishin krismat. Dhe qëta kjo ke hira por, si e në ishi qatë kjo? Jo, për para veç se ka pas, për para veç se ka pas krisma e... Gjojti njëna me tjetërën palët, po po ama, ajo nota ka konë disi shumë afer, ka shumë të shpijas, të thush. O, zate madhë, qëta në këtë moment e shua vlavin tem të nga të posh, edhe deshti me hip me një murë dhe me paset që ka pëndosë. Shpejt të posh, heku, me të vërta, krismat ishin, edhe unishin, edhe ushifshin se jonë, dhe lagja jonë. Si kur ishte lagja e vdekot, se si kush për i kem qef në përpodroma veç, kur të qunë njërë, se kërrit, të mundu të largohen që për ngulen. Krismat ishin këshu si ka ona e majtë, i thush, e qytetit në krejnë drejtim për nënën e gjathë me ikë. Gjyshën e kom pas pak më pesh, e shkreta, edhe në shto situacione, asa ju murën komt, krejt edhe u bloku, ne, me, qka me po... Une edhe një këshike kemi kapat për krajë dhe për krejmë zhak, me thonë. A më krejtë gjinjat, së mundit të përshkrujt. Veç drejtimin të posh, edhe mi amajt disi ka ona gosivari, do kisha thonë pak për me parafitiru. Edhe dikun gjysë drugës, ose dikun rion, veç kur da vrejmë se si kemi pasaportat me fiti. Ku a u këthyt?
Edhe unë veç në atë moment, pa shosh atë se kemi me vetë, e lash gjyshen edhe të kthejmë që këti mërë, edhe kërë ktheva kryt, veç kur të në shopë për mas, një timi zi i madhë, o zotë i madhë. Edhe unë, fmi, njim dhe, pak pa me i bodim dhe të vjetë, tu me ndu, thash, e këndjek shpinë e kushit. Shpia kushit të një njemi konë me të vërtetë, shpijat shumë afër, thështë nëse këndje këshpina ati e jo në rrugën barë, edhe di se buri asaj kushikës që bajsh në gjyshen, a im kapi edhe më kthej, le pasosha, qëfar pasosha, hec. Dritimi jo në ishte për me shku të hala, e kish në hala në të në qytetë, ama ajo në shpijan e ka qa që pikovin krismat, ama në zahe kërkosh në strehim të ajo. Edhe kur mërëm me një pikë, me të vërte ku këtë gjinjat, dëngë në alën atyë dhe veç këshëshin, anë gjatë, anë majtë, anë poshtë, kam ja majtë, e ta kumë një kushëri. Dhe të vërte të gjyshja jeme kishte djali motrës. Edhe kur në shonë, dhe dhe ku përshkoni? Apo të qika, ku përshkoni? Dhe ti tha ju në krismat, manja, dhe shkonja të ne. Ato e kanë pak komplet në anën tjetër qytetit edhe ma poshtë. Në, normal, si ma të mirët, përshkojmë atje. Bërë qatë versëm, hi jo mu siguru, ma 30-40 veta, i mi kona shpise edhe në dhe do të familjarë qertë atine. Ne veç përshohim për porse, a që nëllë për kalët, për digjët, ne të menu ma hala është dukë. Dikur, një, dytë natës, nuk e harë e kone herë, da janë temë kër ka ardhë. Që ka ka nëdhë në të kohë? Ne, shkojmë të tezja. Normal se edhe këtu në Zvicër lajme të këndonë se që ka të ndodhë. Kur është e nëna jeme, të ranohet. Po që ta kesh ka du me dë vjetë, po? Ku janë fmit? E që shme shku? E që në dojën tem me në lypë. A i shkreti në për pluma, në për... Doja, ku ka jetu? Doja... Në që do një? Edhe në të tovë ka jetu, edhe në të tovë ka jetu, po. Ama të ishën pak ma t'i që. Edhe ajë të në lypë njeve, ajë në minë herë adresa parë hala, sion. Adres tjetër sion, adres tjetër sion. Gjdo përgjigje që e ka më në najme sion, gjdo përgjigje akonë se të me kënë zhduk, ajo në gjallë. Edhe kërë e se harë kërë kardhë. Kur ka ardha ja tje dhe kur nga ka pa, a gjallë jeni, a? Elshoj shpirti, thjesht elshoj shpirti, me të vërtet elshoj shpirti. A pesaj. E kretë kjo historija që ka ka nëth, shtasho pak për të kesh, në atë konë nuk ka konë hish për të kesh. Një kushi i muhalës, ne ku kemi jetu, ka konë si një pili vogël, të thush, kësho me pishina. A e ka pas ati një shtalë, lopë. Gjinja, gji ka pas, edhe ka deshtë me shku me hishi lopët. Mirë paj, nuk e ka menu se në linija i rore me të vërtata kënë konë 100 metra si në konë, ku jënë konë stacionum ushtria Macedonase, ki ka shku me dritë, ka shku me dritë të kafshat, edhe ata kërë kënë pa dritën e baterisë të menu se jënë ushtria shqiptare. Edhe që të jakën njësë. Edhe u do që pylli, dhe me thonë, a i zjarë, a i ty me ka kom pylli, alhamdulillah nuk ka pas shpijat, amë, ose shpijat djeg me jo, më shpija me pluma me kështu, po, po, po. U këthimi, morën pa shoshat. Që ju kemerën, jo. Ku, o, shka je ka kalëtan. Unë ka du me full me ty për integrimin. Olli integrimin, folëse, jam falëse, nuk është me kjesh kjo, iq. Okej, lufta, ti e vogël vetëm me vlau, nëjse vetëm të gjyshja në Maqedoni, po print. Kur o vendos edhe qysher dita të nëshi, qysh ki mujt me printi qatë dit, kur e ki ditë si, për shemull, të shkëpëtionë edhe një java, një mujt ko me shku në Zvicër. A kanë marrë me mara? Nuk e kom ditë një javë, dhe javë për para, se kam e nëtë, ata me siguri vetëm që të mbrojnë mu si fmi. Edhe ku je kona tërë?
Në të tovë, të në kohë. A, të një një këtuj? Në të tovë, jemi kohë, në të tovë. Okay. Në të kohë në luftës neve në vdicë hala. Mm-hmm. Vë luftë? Jo, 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 tjeshtë, vë vdicë. Edhe i ti se ato ditë kemi pas pame, do me thonë, mm-hmm. të shpia halës, edhe ati nisën pak të folin gratë se kanë me shku në Zvicër, do me thonë, mm-hmm. Zyrafetja dhe Tefiki, vlajem. Mm-hmm. Mu rastësisht mra ajo fjala, nëve, sa ta nuk dëshin të më tregojnë se nashta mos po është lajmë kabim. Unë të pytë gjyshen, ajo njëherë ma muhoj, tha jo, nuk është vërtet, po trejnë, atë këtë. Mi përshku në ditë tre ditë edhe më thanë se po, është, do vije nona. Do vije nona ju i kam e pëmarë. Do me në, thashë, po që do vije ajo luftë? Azo, a guxojnë se nuk e dishtë në aeroportet, po. Si funksionojnë? Po. Erdhë. Wow! Erdhë nona. Ama që ishe erdhë nona. E të qëti edhe herë me kartë, oh, jo, ishala, kjo, jo. Edhe kjo ditë, po ti se paske vesh një natë po harrushme, po shumë senet po harrushme. Tak, më të vërte, edhe ato humbje në halës, e kom da shumë, akon të e për njeri drejtë. Mm-hmm. Takon, stakon, takon, ajo të e për njeri drejtë. Ne ishë në të hala, dhe më thonë, po të prit njerëzit. Po. A shpinë e kesh në pak më nëllë, komplet në nëllë tërmë. Mm-hmm. Shtash nuk e dish në, a ka me arë nona të hala, mm-hmm. a ka me shku të gjyshja. Mm-hmm. Ej, bezot të madhe. Oshë një larkësimet vërtet, oshë një 20 minuta mundu të thamë në kam. Mm-hmm. A ditë të kom hecë atë rrugën për 5 minuta, kom flotëru, shko të gjyshja s'kartë, shko të hala s'kartë, shko të gjyshja s'kartë. Edhe të kur thërë ti qka, të pje do flej pak. Që të shkurtoj kohën, dë flej, e të shkurtoj të qohën, kardhë. Mm-hmm. U qova, të hala, s'kësishte, a më mërë të lajme se kishtë ardhë. Mm. Kishtë ardhë të gjyshja. O, rrutë. 30 sekunda më ka shku kërë të më rjetë. Jo, 20, 30. Kur ishna më të vogël përra, kur vike babijem për gurbetit, gjyshe jeme kajte, sa vjeherë kur vite përqafon dhe qanë, dhe thësha, e, pëse kanë, kjo, ki kanë, kjo pëse zgëzohet, kjo duhet gëzohet, e, nuk këtë shku, së të ditë veç ku shkon, qa, ishë kur vinë, sa, e, pëse kanë, kjo, di, sa herë kom përfitin, e, pëse kanë, kjo, qatë pyqje, e mora përgjigje në ditë, që, me të vërta, kura kom qelë dena, dhe kura kom panë në ndë Aja është, se di, bum. Me siguri e ki paramendua 100 herë për porën, po, qysh është, po, këtë vjenë. Po, po, po. Edhe di e shkreta, asa i kishin thonë se mu më këndalë flok të bardha. Okej. Okay. Se dhe me, ka di qatë shumë që mërzit të Zirafet, ja i këndalë flok të bardha. Aha, aha, aha. What? Mm-hmm. Okej. Okay. E di e shkreta, në atë moment e di të përqafimit, të më i këshirë flok të se... E kam me të vërdet flok të bardha. Kuhu! O, zot. Edhe, masa ne nuk shkun shumë ditë, veç atë dokumentat që u desh me i përkëthyja një këne, edhe me 24 në 6, të me thonë, në 2001, ka konë dita del, kemi ardhe në Zvicër, edhe ne akon flutrimi fundit, edhe në masa ne u mshel edhe aeroporti. Mm-hmm. Edhe që të e pash, mësë në eja dhe motrat dhe vlavin tem. Mm-hmm. Mas një vjetë të gjysë, se sirëzit, nuk e di, nështë, kur e thush, tash një vjetë të gjysë, për dikon është aso kur gjo, për mu ka konë shumë se, amë, totalisht si jemi pa, hiqë, hiqë, veç zonin, edhe qaqë. Tash, veç ti e vlavin i orë në Zvicër, gjyshja? Po, gjyshja në gjyshës, nuk jam mundë sunë, Po, me kjo po i bjen, po, ti u kësove për në unën, apet, a u mërzite, a u mërzit gjyshja? Gjyshja, normal, normal. E me kënë ka me gjyshja të një? Gjyshja ka me një, për një kohë ka me vetë, ka jetu vetën ati, me po për fatë mirë gjyshrit, të më thonë familjen e nonës e kemi pas afer, normal se i ka pas ato kushrit, a më shpi ka konë vetë,
Masanej, mas disa viteve, ka jetu halla Me to. me to, po. Ronej, erdhët në Zvicër, ti profesisht 12 vjetë. Fiks 12 vjetë, me 15 në 6-tit, i bona 12 vjetë, me 24 në 6-tit e erdhëm. Edhe është interesant për me cekë se kom ditë lindje njëjtë me nënën të me përra. Sa interesant. Njëjtë kemi, po. Okej, u detyrove me najtë vetë. Ra lufta, erdhën Zvicër, një kod për 2 vjetë, pas ke përjetu, bëllë, erdhën Zvicër, ti në është asif mi këtë kutofta, erdhën të prind të këtë ka më bo, si në gjenet, ka me në i vetën, edhe që shkenë fillim? Në fillim, si të gjithë kush që vjen me një shtetë huj, me një vend huj, gjuhën së një, së din, edhe plus... Prishet të këthejnë apet më mirë të Jo, për të gjyshëm. këthy, jo, vjen kesh për me thonë, jo, me vërte së nungisha, në gjithë aspekt së nungisha me... Qona dhe isha në nënteme, me të vërtet, ja jo, qona dhe isha më të ratë mija, për kur një farë. Nëjse shtova edhe pak pyrë, në të kohë shumë shpejt. Ajo, aso, me thonë shpi këto, me të vërtet, më gjej shumë mirë, tjetra pak që ka konë, pak ma pak mirë ka konë në shkollë. Në shkollë, normal, nuk e di shgjuhën edhe, fëmija e dim shumë mirë, si të mësë në kohën adoleshenës, ose sa poshtër, mundin me konë nëjëherë. Dy vjetët e para nuk është konë as pak letë, ama unë jëmë të përfalemendru se me të vërtet, nëse nëjëherë është ajo mësusja jemi këtë video, nëjëse e s'kupton Shqipë, Frau Berlinger, dhe thëmë, jo shumë nga kanë dhe mu, të për në gjuhë, edhe shkolla si shkollë, sistemin e orarit, vjetën e parë kemi pasë shumë dojqë, unë të rikhtë, të me thonë, për me mësu gjuhën, kurse në ta orët që orën e edukatës fizike, apo vizatimi, apo handarbajt, edhe në integrojshin pak me klasën. Ama kur kishtë të bëjë këkështu me landë, ma të rëndësishme, që se kuptë është gjuhën, ne ishë në plan me mësu dojqë. Sa o kun pështijë me mësu gjëmënishtën? O kun shumë? Shtash që e di, së më duke të më atash së di. Ka ka, normal, në nëse ka. Qashtu për kalcaj në shikuzve se edhe mu për më vetë, dikush, a u kun fështije mi mësu, për së përdi e mu së po ka të fështije. Normal, për atër, po, nësi fëmina është akon pak ma letë, se di ke mund më shpet me thith, në pëse, më të vërtet, dy vjetët e para, në klasë ti se keni, se egziston diku zëna fetja, se keni zonin asaj, se ose nuk kuptojsha, ose më vikeron, të isha me siguri ko me gabu. Ani tash pas ke ndryshu kreci, tash ku fërë shumë. Bërë qatë versë. Jo, po të i përshëta i erdhe. Jo, nej. Masa ne, dhe me thonë, nga klasa 7, 8 dhe 9, akon kërë vitet e mija. Pra, okej. Më perfekte. E mësove gjuhën edhe mu me interesan mas shumë ti, ti e kinu, a je dytyru me du shamin, më mlu, a e ki dasht vetë, ti e ki vendos për mdoket, a o vendos Zvicër. Po, Zvicër e kom vendos. Ti e ki vendos? Unë e kom vendos, unë e kom vendos, e në ato me plot thënje, nështa pak për ngrej vetin, apo për ngrej familjen teme, e kom pas privilegjin që me të vërtet jemi rrit me një familje muslimane praktikuse. Nëna jonë, me të vërtet, nështa tankon për foli për nonën edhe baba eksiston, po. Nona nga ka rrit vetën, me të vërtet, do me thëmë, bëbem ka qënë gurbeqara e veç verës dhe dimnit vike. Do me thëmë, në të kretë periudhën, ne 5 fëmi jemi dhe alhamdulillah si cili në atë profesionin e vetë, si cili me shkolla, me kretë mirat, edhe kjo që jemi e kemi pina në stonë. Ka konë pak e shtreng, aso e rrezë, ka konë jo pak për shumë. Me 5 fëmi du të mi pasë, reglat e ushtrisë. Komandon të ka mund bëhet. Jo, normal, atë është
me majt shumë që mu bo pak. Mm-hmm. Edhe në këtë aspektin fetar, nuk është se ka konë e rept, apo shtreng, apo nga ka... Edhe, se thunë, nga ka shty me zonë me bo, dhe qka, po thjesht e kemi jetu. Mm-hmm. Thjesht gjyshja është falë, nona është falë, mm-hmm. dyjat me mbulesa, kur ka konë Ramazoni kemi agjëru, Bajram, edhe dhe me thonë, mm-hmm. për ne a konë diqka... Po, nejse, edhe fshati okay. aty, a konë... Mm-hmm. Po. S'njosh diqka tjetër. Po, të me thonë, ti apet, nejse, na, me më janis me full për mbulesa, jo është emision në vete. Në vete. Po, dhe që me intereson, ti e ki vendosë vetë, a mo nuk është... Nështë ta me jetu në Maqedoni, apet është pak ma kalaj, se ka të mlu ma shumë. Edhe mos past, jënë të fjesë muslimone, edhe kuptojnë, nuk është dishka... Mm. Wow! Edhe e ki vendos, sa vjetë i ki pas? 17. 17. 17 vjetë. Edhe e ki ditë, të me thoni, e kone e vedishme, si nuk ka me kone veç kalaj. Mm. Mm. Se të këshyrin nështë edhe kishë i ki me ma shumë edhe... Ki para qykime më shumë? Rukën më të madhe që ma kënë qelë mu, unë gjithë herë para me në kështu, mm-hmm. thamë, një rukë e mbulu me komplet me borë, edhe një borë një një metre, edhe atë borën e kënë hekë motrat e mija për mu. Mm-hmm. Ata dhja kënë kënë para me mbulesa. Po, ti e kënë mishë se e mesme. Unë jam e mesme, po, unë i daj gjinit, unë gjinit i daj, tre motra pasane e vlasnit. Ato e kënë vënu edhe ma treja, 14 dhe 15 vjetë jënë konë. Unë kalëzoj drejtë, si thonë, zotje e dinet, a din dhe njeri, nuk jom djej me 14 me 15 vjetë me mm-hmm. vëmbulesën. Do që ta kuptoj pse. Mm-hmm. Jo ajo tradita gjyshja ka, po... Mm-hmm. Se, shumë njerëz në vetëm në atë aspektin tradicional. Unë do që ta kuptoj pse. Mm-hmm. Edhe këtu në Zvicër, normal se kemi vizitur xhamin, dhe më thonë, kemi mësu qysh më falë, kemi mësu gjonat që duhet me i ditë për me praktiku, që mësë hima thellë. Edhe dhe më thonë, normal se unë e kom pa vjetën me mbulesë, nuk ose nuk e kom di qka është. Mirë po, prapë se prapë do kisha thonë, me vërte, nëse thamë se ka konë shumë letë do kisha rrejtë, jo veç ty, po kretë njerëzit di kisha rrejtë, se ka konë një gjithë shumë e thjeshtë për mu, qova e vuna, dola, o dhamarë, Mm-hmm. Na, jo, edhe ati kom qajte, sepse kisha frikë, kalëzën tre kisha frikë, se si kanë me reagu njerëzia, a mo e dojsha. Pse e dojsha, kur e dojsha, thash, për mu ishe me rëndësishme, thash, da kry shkollën, mm-hmm. edhe masa neja nisha zanotit. Mm-hmm. Edhe është, kur da nisi zanotit, nuk kom me njëftu komplet njerës tri. Ata, mm-hmm. Unë kom me njëftu njërës tri, edhe ato, edhe mm-hmm. unë kom me kone e rej. Mm-hmm. Se ta kisha vun atë kohën, në shkollë, në stop, do vishnë ata, a, pse, apo ti, javën e pari ishë kështu, në stop, do të krasojshin me ato, si ju do kështë para një mujë, edhe ti, në fillim, vetë nuk je sigur, se rëzë, mm-hmm. aso, unë për veti, më në fillim, nuk kom pas qatë vetë besim që kom shtash. Aso, që bona, shku në pushim, verës, mm-hmm. dita premte, në zonësit, ullëshon për shkolle, me njëherë në Maqedoni. Amo, unë me vetën të luftu, unë luftu isha me vetën se pëdu. Mm-hmm. Më një nëmë si delën, të honën, e di se nuk dola heqë nga shpia, heqë, se të isha, që shki me dalë, shtash, apo del me mbules, apo mbules. Mm-hmm. Prap kisha frikë. Erdhe morta, kishë në bërë ditë tre ditë që kishë në ardhe la gjyshën, s'kisha shku me vizitu. Mm-hmm. Erdhe marta ka kënë 12 i julit, 7-8 mujë. Mm-hmm. Që mos me vu kështu, tak. Se edhe atë ka me mpytë në na jeme, he që ka i të bo. Mm-hmm. Zdojshat kërkush të mpytë, zdojshat kërkush të merit me mu se që ka i më të bo, mm-hmm. më leni rahat. Unë, mm-hmm. edhe, luftoj shafëthesh me vetën teme. Uh-huh. Dhe diçka, da fali i qininë, Azo, i këndia është, aso, mi tak s'këpet, kjo është mm-hmm. mas dite. E fala i qinin, erdhën misafir thjesht njërës, amo të menu se e fala i qinin edhe ende se ka hek. Amo për mu që atë ike, mm-hmm. për mu që atë ike, dhe me thonë, i bon aty, aso, në Maqedoni 5 javë, dhe me thonë, pak a shumë adaptova me vetën, mm-hmm. normal se ishte këtu e në friga, kur do feqë, ishte duke.
Ma shumë njerëzit kanë reaguar kështu pa koment, so, ok. Me si, me shikim. Ok, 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 edhe masa ne, vazhdoj. Ok, pra, e në uve tash edhe shamin. Njeni së zanotit, e shukira shëficën, shefin. The për zanot, qëfar zanot e ki marë mas shkullë? Konditorin, konditoraj, konditorin, konfisërin. A, që të e pas kemë su? Po, që të e pas, jo, kena. Ani, shumë mirë edhe e ki marë pasoshen, po më do këtë Zvicrës shumë shpejt. A, shpejt? Nëjse, shumë shpejt, po, shkullë. 2009 ka kanë. Jo, ma herot, ma herot ka kanë falë. Ose 2007 ose 2008, e ti se isha në zanotë, në 2009 e kryva. Isha në zanotë, isha edhe atër iniciatoria ka konë më trajeme, që a ju le emru edhe, ti që ka përpet? Që të përpon edhe ti? Okej. E so, okej. Ti ki pas të të më tjetë? Po, azo, dhe me thonë 2006-ën, këm dalë për shkoda, 18-19, 18-19 vetë, po, po. Edhe që ti filloj ata procedura që ish janë, adhe, e bleva pashoshin e Zvicrës, shumë kushton, mjedh një paret, ose bëne ma e re, ose bëne kërë një matri, se ka kategori fmi, i rritur dhe në mosh. Kategori i të pare? Pa. Aj, zot, zot. Mi e shumë, ki mora dhe pashoshin, hajte për herë. Hajtë pashë. Edhe jem lu, une... kom shumë, shumë respekt për ty, se ki marë këtë drejtim, se që shtë e vetë, u du të shë shumë, po ta është me siguri je mësu, edhe nuk, e se në është të pengonë, se gjithë kush e ka ka një ditë keqë, dhe thotë ku ka patë, mëse më këshyrë, ku ka, po, pu, më gjilonë pa fjallë, gjilonë pa fjallë, ki pënu edhe në Nikea, në restoran, ki pënu edhe në për restoranet tjere. Konditoraje, në voglat, në voja, po. Edhe, a ki pas në i hobi? Hobi, hobi në të kohën të marrë me spashoshit e zanotit, unë jam konë më shumë edhe aktive në gjaminë vilit, në gjaminë vilit dhe me thonë, gjdo gjo që ka pas... po jeme integracion. Gjdo manifestim që është majtë në emën të komunës, apo në emën të religionëve, fejeve, ti gjdo herë këtë ka u zirafetën atë njëse, dhe plët më të ratjera, amë edhe zirafetën. Gjdo organizim që kemi marë në emën të gjamiës, jëmë konë aty prezentën, dhe me thonë jëmë konë islamishe jugend fërajnë. Ajo ka konë pak më shumë hobi jemë, edhe hobi tjetër ka konë që, si që cekëm konditoraj, deri në një ko, masa ne nuk do isha me bo, nisa një Ikea, edhe pse ati është gastronomi, amo është një farë tjetër gastronomi, edhe ati nisa pak, shifësha se po mu mungojshin të orëtët e mija, edhe nisa të bëjë me të vërtet zanotin tem në hobi, edhe që ti këm njës paka shumë me bo kështu motiv të orte, edhe ka këm shku këtë motiv të orte të këta i mërë me veti. Azo nuk këm bon 100%, ama sa herë kështu, ajo jëmë une, dhe më dhënë ati është në nëshkrim jemë. Në për punëtërijat, ku jëmë ati jëmë punëtore, dhe bëjnë ema në qëshë donë pronare, dhe pëse dhe njëherë së më ka pëlqy disa zene, ama tjeshtë jëmë konë në prezencën e punës, qka lypë për i meje. A këtë motiv të orëtët këta janë bebja jeme, si thonë. A ki bu në i emën, a ki qilë tonën, a i bënë shpi? Po, po, për momentin i bëjë për shpi, princës të orëtën. Se ti më sënë për që shka linë kjo ideja. A më natë ka më duke diqka. Jo, dëshëm diqka feminine, diqka pak... pink, diqka princesin blank. Edhe nuk do është diqka me emnin tem, apo ku zhina, jo kjo. Dhe është komplet diqka, adi në prapavi me konë, qëtërse në princes të orëtën. Edhe
ti jeton në Winterthur, sikur une. Je tu ta maheret në Winterthur? Jo, jo, s'kom pas. Por e ke përmend në villin? Po, në villin Bronçofen, Cangalle. Cangalle, po. Winterthur dola vetëm për aspektet punës, sepse atëherë u punsova në aeroport të Cyrihut, aty ku i përmbush në balonat, loj-loj airlinesi, edhe unë më konë aty të patisiri, patisiri dhe më thonë në mbëlsinat, se herë shoqët e mija rëthina, këmë të shenë, mori pëse s'paha unë e piti, të shenë, flutura first class, flutura business class, që ka të të boj, kërë këtë fluturojsh, ose me Emirates, ose Emirates, nëse fluturojsh Emirates bënë për krej, aso dhe më thonë, normal, sa to që jënë pak ma nëllë, pak ma special, a më bënë edhe për ekonomit, po, edhe jo ka ka në një përjetim, një provoj interesante. Amo, aktuel nuk jo mati. Okej. Dhe bëjt komplet diçka tjetër. Qka ponon që ta është aktuale? Edhe sa je lumëtur me punën? Me jetën? Me punën, me jetën? Aktuale, jo, ende në profesionin tem, amo e lidhur me diçka sociale. Që për mu ka konë, e kom dashtë. E para herë ku jëmë përpudh me këtë gjonë, ka konë të IKEA, sepse IKEA të herë punoj ke me shoqata, apo me fundacione, edhe me Asylheim. Dhe me thonë, ne kemi pas punëtor që kanë pas aftësit kufizume. Edhe ata vishin të na bëshin kështu praktikum, edhe pe atëherë më ka fascinur shumë ajo fakti që muni me përpudh gjonën sociale dhe me ato qka di une. Edhe dhe me thonë që një 6 muaj, muni me thonë që në gjithë vjeti jam shtash me një institucion, ku aty punoj me tri që kanë aftësit kufizume. Krejtësisht, azo, të aptelungu joni kemi 7 zonës, unë shpeciali kom 2 edhe 2 punëtorka, njëna petin e punëtorkave dhe ajo është gëshytës të në ramën, dhe me thonë edhe ajo vjen nga IFAU, edhe më pëlqen shumë, më pëlqen me të vërtet të për, disi emësojsh edhe, aso e njoftojsh vetën, edhe që ka pritët piti, sepse normal në shikim pare e keni në zonë se 17 veqare dhe tjetëri 16, mendojsh se krejt janë gjvillumë si kurun dhe ti, në shikim parë, mirë po ku nishtë ishë me punu, e vrejsh se janë shumë ma po, asu... Po dhe, ma masë. Ma masë, geno, ma masë. Edhe ajo, thjesht vetën e testonë, me të vërtet vetën e testonë. Edhe që ajo mund fascinonë, me të vërtet mund fascinonë shumë fakti se në Zvicër është kjo mundësia, se zotje dhe mas miri se sa ka njërës tjerë që kanë shumë nevojnë ashtë në pështetë të tjera, në rast familje kemi një kështu që thjeshtë me mërin a e ka top, ama me trupin është me të meta, dhe s'ka pas mundësia asë një shkolla pas një zanot me bo me kry në këtë aspekt. A këtu me të vërte shumë ju ndihmojnë kësaj palës dhe jam për këta këtu edhe e bëj me shumë qef e bëj sirëzisht jashtë asaj se është e praktikoj profesionin tem a më thjeshtë që nuk e ti nështë unë se herë thëm hej zra vete ti e bo dikush e thëm halë jotë kush jetë a di ti e bo dikush që ta mësojsh dikon mhm. Kjo është diçka me të vërtet për mund, është për mund me ti një privilegj shumë i madhë, se edhe plus vjen pak mbulesa, kur qënë pak me mbulesa, dhe ndash punëtorët, ndash klientët që vinë, dhe në shikim parë thumë, me të vërteta, atë folima? Amo, është... O, nuk e di, nuk e di... Më kompletan, me të vërtet, më kompletan. Me ty, kësha mujtë me full, edhe dy sahat, po na e kalum kohën, e bom... A ma herën që tërë kemi full, ti unë kam me të bëjë intervjës. Se edhe ti kishë për të kalëzumet për të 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 të
të e për rahat, edhe pse në fillim kom pas shumë emocione, shpresoj që nuk është vrejtë që mamo, cikur të kesh në pas koshike, gjdo jetë më duhet. Faleminderit. Shka i porosi qikust? Kina i porosi? Azo, e kom, në mundim të një porosi edhe një unë një urim, nëse më lejohet. Nga fakti se jemi në muajnë e Ramazanit, kisha dasht me uauru gjithve besimtarve musliman agjërimin, pa që një agjërim të let dhe të pranuar, kurse tjera mesajet për gjdo kënd, kisha thonë besonin vetën tuj, me të vërtet besoni se ka moment të këthush, asë një herë, besonin vetën tuj edhe jeni krenar me atë qka jeni, si dokesh, je krenar me vetën tonë. Se as kujna nuk do mrish t'ja plëcojsh komplet krejtve me vabo qefin, e thonë. A është ajo teoria me të vërtet ku ose ja prishish vetën, vabojsh tjerve mirë, ose va prishish tjerve, ja bëjsh vetës mirë. Unë për veti, e këmë zdjetë teorinë e di që vetës me ja bo mirë, e tjerëve në asë në thojza me vaprish, jo, nëse ja bëj vetës mirë, ta bëj edhe ty mirë, besom. E për ato, saj shtolës, me të vërtat, po, je krenare, qështu si je, qa jo që je. Pik, unë e masporit falendroj, zëra fetë, si kje, si kje qa që qilëne, ule me mu si... Me të pasë në të shka në familje, faleminderit shumë. Faleminderit dhe priteje. Ska gjon heq, edhe i bashkan gjitna, zëra fjetit, si tha, agjërim të letë, se imi në mujnë Ramazan, edhe ty, normal. Edhe shikuesve, faleminderit shumë, si metët të i qëtu me mu, me zëra fjetin, edhe besoj si javlen, ja besoj nuk besoj si javlen, po javlen gjës qysh, javën tjetër, apet, aty pullen, mi prek edhe shihem apet, javën tjetër, natën e mirë.